program që nga Vivaldi, Corelli, gjithë këto kompozitorët që kanë bërë historinë e muzikës, me tre solistë të mrekullueshëm, që është Jusuf Beshiri, që është i vetmi dhe një muzikant shumë i zotë, i vetmi klavicembalist dhe organist shqiptar që kemi të diplomuar për këtë punë dhe që ushton karrierën në këtë sens, që na vjen nga Italia. Kemi një këngëtare fantastike, Oriana Kurteshi, e cila ka hikur, do me thëmë, bën karrierën e saj jashtë vëndit që pre viteve 90, vjen nga Strasburgu, ka jetuar në Milano, në skalat Milanos, ka bërë një aktivitet për shumë vite tjera. Pra një këngëtare aktive, e cila ka dhe specialitetin që të këndoj muzikën e vjetër, se këngëtarët ndahen. Operistike është, po kjo këndon dhe pjesën e muzikës barok, dhe kemi dhe një violinistë të shkëlqyer që është Abigela Voshtina. Pra është bërë një trio, një koktel shumë interesant që luan këtë muzikë të vjetër. Dhe në datën të dielën në mbrëmje jemi në Korç për të luajtur në Teatrin Andon Zakoçajupi. Ka interes? Interesi është shumë i madh. Sepse duket sikur prej kohësh tashmë jemi prirur vetëm tek ajo muzika që quhet tallava, ne këtyre që kemi harruar këtë muzikë ose ndiqet më pak jo, klasika. Po jemi në periudhën ku muzika është ushqim shpirtëror. Jemi muzikën dhe kur them ushqim, këtu duhet ta lidh çik. Unë kësaj muzikës së tjetër i them fast food music. Se kështu është në fakt. Si dhe për ushqimin, është peshere, kështu që kur marrim kohën të ulemi në një drek të këndshme për të shijuar me miqe dhe për të shijuar për të ndezur receptorët e dur të shijes, po e quaj kështu bukur, atëherë kjo vjen edhe ke muzika. Ka momente që duam diçka të shpejtë, thjesht për të zbavitur ose për të hequr mendjen, ka momente që kemi qetësinë për të ta shijuar ndryshe, edhe ky është një nga këto momente. Megjithatë me orkestrën e forcave të armatosura, që është një orkestër simfonike e mirë fillt, por kemi me gjeometri të variushme. Që do thotë që kemi ndërtuar një ansambël i cili të mund të përgjigjeve kërkesave të aktiviteteve nga më të ndryshme. Dhe në rastin konkret, kemi hequr, domethënë kemi nxjerr ansamblin barok që do të bëjë këtë koncert në mbrëmje në teatr, por mbas kësaj, po në Korç, është Big Bandi i Tungjit, domethënë gjithë pjesa e Tungjit dhe frymave të orkestrës bashkë me se kemi dhe këngëtar, kemi kryer dhe korin e forcave të armatosura, me disa këngëtar, pra kemi një aktivitet më popullor, po themi, dhe më përmjedis të hapur. Dhe në pazar do të shkojmë mbas këtij koncerti barok, do të shkojmë në pazar për të bërë një koncert më festiv të një natyre tjetër. Janë dy aktivitete në fakt. Kur është aktiviteti tjetër? Ai është në orën 21 në pazarin e Korçës. Në mbrëmje. Në mbrëmje gjithmonë, e njëjta ditë. Pra mbarojmë në orën 19 pjesën, po themi, klasike të gjës. Dhe më pas, ata që janë aty, po dhe të tjerë që do gjejmë në pazar, në mënyrë më spontane tashmë, do të festojmë një mënyrë tjetër, një mënyrë shumë të, sigurisht, bira në Korçë edhe gjithë, ajo që ka ofruar Korça, atmosfera atje. Duhet as vende nuk kam në Korçë, pra domethënë të gjithë. Ne do shkojmë Tirana, po edhe të tjerët janë. Është fantastike sot, por ne do shkojmë për punë, por nuk kemi gjetur akoma hotele, ka shumë plot, edhe fantastik. Në momentin që po vija këtu ato po vrisja mendën se si do bëjmë. Kjo është pjesën e humorit, por është edhe një tregus shumë i mirë për treguar, për të pasqyruar se si ndodh në një qytet ku në fund ditës bën një politikë rajonale të zhvillimit të qytetit tyre që është për t'u admiruar, për t'u marrë shembull.